On this day. 1566 lindi në Suedi Sigismund III Vasa, mbreti i Suedisë, i Polonisë dhe njëkohësisht ka mbajtur titullin Duka i Madh i Lituanisë. 1763 është viti i lindjes së Wolfe Tone, revolucionari irlandez, njëkohësisht figurë e fortë republikane që ndikoi shumë në bashkimin e Irlandës. 1905, lindi komediani amerikane Lillian Hellman. Sot është dhe ditëlindja e Brian Wilson, këngëtari, producenti i Beach Boys dhe kompozitori i njohur amerikan lindi në vitin 1942. 1949, lindi Lionel Richie, këngëtari amerikan i Commodores, Hello, Penny Lover e të tjerë. 1952, lindi John Goodman, aktori dhe komediani i njohur amerikan që ka interpretuar rolin e Dan Connor on Roseanne, Babe e të tjerë. Nicole Kidman, mbush sot 58 vjeçe, aktoria e famshme australiane, lindi në vitin 1967. 20 qershor 1968 ka lindur në Texas Robert Rodriguez, regjizori amerikan i El Mariachi, Sin City, Grindhouse e të tjerë. On this.